Tetë mbëdhjetë copë, ka të unde ka në rekë, po gjindje e kësaj, jënë gjyku për pjekë. Këta kështu përojnë, gjithë në mundime dhe në gurbet këta shkojnë, të kërkojnë fitime. Këta po mundoken, gjithë një në gurbet, po edhe skujtohen, se mendja i bretë. Këta shkojnë në Stambol, e në Bulgari, disa në Anadol dhe në Rumani. Kështu këta verojnë, 5-6 vjetë, mbastaj menzi shkojnë në vendin e vetë. Oh,
spiel pa på sådär, sanne. Tror dit en skamit sig på små men chestis så så dris så chest. Skankot ska en pa på sådär. Askus nu igen mer mer att vara. Kujon ta sam sig vinna kan veta med chest ska. Att asi hon att jag pa på sådär. Skan med chest danga kul ska. Går bad nu igen. Pes familie në betën për herë këtu, ha? Për herë, po. Po, ha? Ju nuk e lëshoni fshatin? Unë mendoj ma lëshoj fshatin njërë për njërë, për shkomi. Po, je një nga të rritë që thoni se nuk e lëshem fshatin, po, ha? Po. Ashtë mirë kjo, ha? Thonë edhe tjera për qësit ti? Jo, që e thonë. Që thonë tjera? Që e thonë ka gërbetit që këtë mashëm. Po. Unë e këtu mendoj. Po nuk është mirë të lëshojt dhe ndinja fshati, ha? Jo, jo. Ka dhe pun këtu, njeri kur da të punojnë e këtu ka pun. Ashtu pra, ashtu pra. Kjo fshëndosh, a do të nga qoni tash dhe të familje? Në qoni vetë njështë. E familje parë, hajt shumë. Hajt. Heci bate, në? Me që zemë në këtë kohë, jemi duke shkurti kur. Duhet në aftet diska. Po. Nga njere, nga njere. Ja, nuk do mund të shpjegoj, nuk duan të flasin, nuk duan ta tregojnë realitetin. Edhe pse bëhet fjalë për të njëjtë njerëz, një kom, një gjak, një gjuhë. E din të gjithë kur kanë ndruar. Po ndoshta kanë drejtë të lutë. Me bucine, me delet e ka si tradit qëptare, nuk ka pas industrinë, njona kjeta është unë bëhaj gjallë, familjet ishin të mëdha, është vjet ishte krejnë ndryshej në atë kohë. Dhe, atëherë unë e përvecova, shkruin gjuhën e mamës edhe kish një libra këtu për rilindasit, në një mi qajupi, këta gjithë më radhë, berada e gjithë si ishin ata më nëzitën me dhentin, bledzojnë në shtu, dhe më shtetin aty mendime që ti dalë zotë gjuhës mamës. Ja, ja, arritëm, arritëm shtëpia e parë këtu. Shtëpia e parë, arritëm. Në basë 10 kilometrë. E po tani, që kemi të bëjmë? E po, që të bëjmë? Po. Në si vërë të shkërë. Kja është vëllënet i mirë për të punuar. Dhe në ekipi është i kisëpënuar, i bashkër, po për jo. E redi rëndë. Po më të në rëndë, di. Di të më vjetë, po është një alë. Thank you.
në barra. Mirë se u gjetëm, mirë se u gjetëm. Faleminderit, si jeni ju, a jeni mirë? A, jeni mirë, ja. Me shëndet, si keni qenë? E u asollën barën e parë, asollën. A në njotë, da? E, mi se u gjetëm, zonë. Hajë, mirë se vini, hajë. Mirë se u gjetëm, zonë. Zoj, si jeni, jeni mirë. Jemi së ndërë, mirë, hajë. U asollën barën e parë. A, njëse. Samba me Antoni, ishte koha në atë kohë të shpeti, Gereka ishte së lonu në brapadore, s'kishte rrugë, o dhe shkojnjim do s'i varë, di bërë tri ditë, me këfalë në komë, me kompira, me njëna tjetër, shese dhe prapë nuk e shojnjim, ishte, krecisht, ishte katundet ishin plot, dasmat ishin kështu, më vjen keq që atë kohë nuk ata dasma ashtu ashtë pasu në kështu pradit kombit që tash janë humbe, janë bo kështu me veshja gjuha, gjithë kishte një pasuni jashtë zakonisht pasu pa ka humbu ja, se si ku ndodhi kja punë dhe unë se di po, zoti Gjemal, a shumë interesant se Grika e Rekës është i vetmi vend, rajon ku shqiptarët ndahen në ortodokse musliman. Nuk them ndahen, po kësisoj janë, dhe më thanë, struktura e njerëzve. Një pjesë shtyhet se janë ortodokse, tjetra musliman. Por kemi një gjak, një gju, apo jo? Kusaj përket këtu feve, kupton, këtu nuk ishte shumë s'kishte thuj as pak dalim me shekuj. O, s'kishte dalim edhe Shqipër, Shqipër pastër, rrujtu në malësi, shumë kishte pak barbarizma. Shkolla Shqipër, në depërtimin e Italisë, u hapë shkolla Shqipër, sidomos këtu katundit tem e para, Mirë janë dhe qire qunjin e pru, ka për shkëpia edhe qunjin i Drizdeda ato, aty komësut në kotë italisë, germët, ditri klasë, verën të ndë nona me dhendë, kurse dimnit, kështë më conja germët ato, ishte aqë i Drizdeda, i kuptushëm që po beksia, ko ashtje me dhendë, ashtu ishte koha, me bujqësine, me delet e ka si tradit qëptari, nuk ka pas industrinë, njona tjetër, ashtu në bëhaj gjallë, familjet ishin të mëdha, ashtu vit ishte krenë ndryshej në atë kohë. Atëherë unë e përvecova të shkryu në gjuhën e mëmës edhe kish një libra kështu për rilindasit, Naimi, Qajupi, këta gjithë më radhë, Berade, gjithë si ishin ata më zitën me dhenë t'i bledzojnë në kështu. Më shtetin aty mendime që ti dalë zotë gjuhës mëmës.
Mësoni gjuhën ju që kini, si një kohë e mirë në mbrini. Me mësim shumë të mira do kini, prande nërsi mosrini. Kishjun mbare me mohue gjuhën e vetë naturale, të cilën nës kemi harrue, po e kemi mësu në male. E tani, kur mundet sheshit, a bon të rim nësi të mahnitun. O, leqitës, venja veshit, se në miku të shtavitun. Mbruaj vedin dhe mëso gjuhën, përparoni në ditunia, të mos në verbojnë kush me pluhën, prej atynej të shkanë skolia. Josip Bagheri në Sofje edhe ko e ka dhe veprën e vetë, përveç Josip Bagherit, jonë edhe këta vreskallës kanë ndiku edhe është edhe një hoqë këtu ka, ka qënë në grupin Katanushit, në grupin e Stambolit, ka pasën, po edhe ma shumë ka pasë, për njën humbun, nuk ka pasë shkrim me ledzim më tere, ka pasën, si do mos edhe ta. Pa këtu do të apë një kujtim. Ishë një erë më vindë rilindja, më vindë shtypi rilindja, jeta are, përparimi, shumë gazeta më vinjën edhe ju takova me një pribliqitës ishte, Stojane që unjën me një është një gjionë për danë, të tha, a i mi gjajem, tha, thash kja o shtypë, thash, shumële, a, tha, a i mërë dhe e bja ti, se se bosh ma shqiptarë, sa, a i kishte shumë ndenja komtare edhe, Bashlirimit i shkoj edhe Vajzamburke, kishte, por... Aj, përshka vdek, ka drosë fëmi në Shkupa, në Stambol ishte në ndenjën shumit, ono, ishte i lindu në daj ka Nistrova, ka Mitragolajt. Nuk është që nuk kishte. Reka, përgjithë si ka dufi, gjernë sens, formon, si thot, kjo rushdimatoj, një autonomi në vete, ka gjua, barbarizme ka pas pak, ka rujtu në to, edhe prap rujtë, po të shti, reka është shpërngull, në gosi varë, ko atje, edhe është shkatru, nuk është, edhe nuk, ka pas edhe intelektual nga reka, si kam su, për nuk, shumë pak kam bot atë, si kam baru shkollat, gjërmojnë diçka për reka, për dasëmat, për të traditat, për kongët, polifonike si këndojnë në gratë, atë shumë pak. I këndonin njësoj këngët dhe zoti Qemal, edhe muslimanët edhe orthodoksit? Njësoj. Edhe dalim, s'kishte në përdasë, në njona, tjetër, s'kishte dalim. Ajo është, s'pundën të vërgë, unë i kom pasën njërës të ditun për orthodoksit. Se tash për Astojanin, një Blazhet, për Bilgjitëse, një mësët në kjo Jovani, ka këqenica, se ki një gjutë për bashket edhe një besim plotë. Në këtë skicë janë dhënë kufijtë të vilajeteve si pas densisë së shtëpive në shekullin e 15 për kilometra katëror.
këtu në qendër të kësaj skice janë vilajetet e zotrimeve të kastriatove, ku kjo pjesë pra është pjesa e rekës, së epërme, që kufizohen në lindje me Sanxhakun e Shkupit dhe në jug lindje me Sanxhakun e Ohrit. Kurse në jug kemi Sanxhakun Shqiptar, në veri është vilajeti i Dukagjinit dhe Sanxhaku i Prizrenit. Në këtë artë janë kufit e komunës së hanëve të Mavrovës, ku në kuadrë të kse komune janë edhe fshatrat e rekës. Dhe ata në veri pra kufit e rekës kufizohen pra me Republikën e Kosovës dhe komunën e Nevotinës, në lindje me komunën e Vrutokut dhe komunën e Panjicës, si dhe në jug lindje me komunën e Zajazit, në jug me komunën e Rastushës, gjithsesi Malin Bistra, dhe komunën e po ashtu e Rastushës, dhe në lindje, në prendim, është Mali Korab, gjithsesi kufiri shtetëror në mes Republikës së Shqipërisë dhe Maqedonisë. Këtu janë dhënë fshatrat e rekës, si Tanusha, Grekaj, Nivishta, Bibaj, Ribdinca, Nishtrova, Brodeci, Niqipuri, Krakornica, Bogdevo, Volkova, Sence, Ktopra dhe Volkovija. Këto janë fshatrat e rekës Radikës ose rekës së epërme, ose lumit të madhë, rekës së madhe, si quhet ndryshe. Këtu në jonë ka qënë 5 mhalë, 5 mhalë, ka kja, ka një malë këtur male, ka shpje më nuk ka s'ku shë që, më pëj ka një, i thonë Staroselo, i thonë Gutkosi dhe Gjegovci. Ata Gutkosi në mrena uni, ishe dhe dy shpi, ata qërat quba kur ka qënë aja në qubë, si i thonë, aja spuntia dhe atërën u ka nësojt e shush atërën. Ine që me qitha ta shpia ka në botë, sa për një 80 shpi ka qënë këtu një. E tash? Beliqitën e mrena uni, thëm një 60 e kustur shpi. Të shti s'ka zë një, dimni nuk rrje s'kush. Edhe ju nuk rrje dimni të? Jo? Po kur rrje dimni? Ka 3 vjetë që nuk rrje më të s'kush. Shkojmë nga Stivarë, nga Stivarë në Shkupë kush ka. Kush kuj ka familje të rrje? Kush ka familje shkojmë. Unë kom gjale një gjale dhe një cucë nga Stivarë, një gjale kom Shkupë. Shkupë dobra, a i ka stana unë, nga Stivarë kom shpi edhe shkojmë. Po, verës vini këtu? Vje këtu për herë. Po, kja shumë vendi bukur për zërti Jovan? Abe, vendi bukur, oma, shkuat e Nisani, të shti Nisani, ati si thonë, tërë thonë, dogdu njerën e bakë ma nërde, dogdu në bakë, ka jelë, kur jelë letë ma në gjothët, gjo ku ambushë në gojën, edhe shkuat e Nisani. Po, tërqishtë në kuem sëllë, zërti Jovan? Unim, për të thashë në Stambol. Po, prej, kur keni shku në Stambol? 34 motit. 1934 motit, gjatë 49 motit. Në Stambol? Në Stambol. Sa këni ndajtë ati? Labonesa pësa. Këtë 34 vjeshtë në shkova, zhja 35 në gjinë, gjatë 49 motit më avgusterë që. E po njësë pësa, këmë dhejnë. Po mirë, qka punojshë në Stambol? Pasit babalarët edhe të mitë, edhe qjera dhe babalarët, unë edhe baba, edhe qaku, deda, migja, strina, vlaji, gjitha që i kom, edhe vorët i kemi nëjë. Stambol, a? Me emi grubeqi edhe që kam pasi edhe shpia edhe gjithë që është. Po, a? E qka punojshin zotë Jovan? Unë natë kishim slatkar, si thone jene, kombëltore. Kombëltore, a? Ali nuk kombëltore me slatkar në gojës, ta i thoshin male bëgji, adi që është nuk e di, adi në ju. Male bëgji? Bojnë kombëltore me tomëll. A, me tomëll. Me tomëll. Ma shumë, më dora, kishë edhe qera gacka, ma shumë me tomë. Po, ka pasë... Edhe atë punë për onjo. Reka gjithmonë ka kuvenduar Shqipë. Për ertë parë, Reka përmendet në dokumentet osmane, në defteret Mufasal të shekullit të 15.
Reka si nacion, si emër, si toponim, në dokumentet osmane përmendet në gjysmën e dytë të shekullit të 15, gjithsesi me regjistrimin e vitit 1467, sidomos me defteret të Mufasal ose defteret e kollësishme, pas që u krijuan pra nga administrata osmane për të vjelur tatimet ose taksat nga banorët e këtyre trevave. Rekasit si tër popullata shqiptare e këtyre rajoneve mori pjesë në mënyrë të denjë në rezistencën anti-osmane në kohën e Skënderbeut, gjithsesi një sër luftrash u zhvilluan në këtë pjesë pasi që ishte pjesë e lartë, pjesë strategjike ku kalonin pra kohë pas kohë ushtritë osmane për t'i amësyer pra territorit ose principatës ose shtetit mesjetar të Skënderbeut. Në bazë të këtij regjistrimi, pra të vitit 1467, Reka ose vilajeti i Rekës numëronte 45 fshatra, pe atyre 32 të banuara, kurse 13 të pabanuara, gjithsesi të braktisura sepse pas në vitin 1466-67 Sultan Mehmeti i dytë ndërmori masat e egra ndaj këtyre territoreve, ndaj këtyre fshatrave të këtij rajoni për shkak se ju ndihmuan pra dhe morën pjesë aktive në luftrat antiosmane të udhëqur nga Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Unë jam shqypeja e Shqypnis, s'qohi orëzojt e Trimnis. Unë jam shpeza e Furrikut, jepni dermën ma rrezikut. Mjaft në terët në Vorfni, qohi Trima, zojt e mi. Krahët unë i kam shtalue dhe fluturoj me ju gjetë, se për ju u kam mallëzue, prande ju kërkoj vetë. Si hariqe unë u bie, se ju kam fëmije. Duke ju referuar këtyre dokumenteve osmane, pra Mufasal, të regjistrimeve që bënte kohë pas kohë administrata osmane, pra gjatë shekullit 15-16, dalin shumë gjëra, për shembull konkretizohen shumë gjëra, se këto treva, pra nga antikiteti, edhe në vazhdim, edhe gjatë tërmesjetës, janë banuar nga popullata autoktone shqiptare, pra të krishterë. Vetë toponimet ose emrat e disa fshatrave si Grekaj, Bibaj, Tanush, Vau e tjerë, pra të gjitha flasin Shqip dhe frymojnë Shqip. Sa i përket kësaj rajonit që është pra rajon i besimit fetar ortodoks, kjo është një pjesë në përbërjen e një shtrirje vertikale të një brezi që fillon pra nga rajoni i Prespës manastirit e deri në veri pra deri në Sanxhak. Kjo është jo rastisht një rajon i cili gjithmonë ka qenë ose kanë qenë prezent propagandat e huaja, sidomos propaganda bullgare, propaganda serbe, greke për t'i përvetësuar këtë popullat autoktone.
duke ju referuar këtyre regjistrimeve, domethënë këtyre regjistrimeve që osmane, defterëve Mufasal, pra defterëve të Holcishëm, ne hasim aty edhe emrat e krye familjarëve, emrat e beqarëve, domethënë se ashtu i kanë regjistruar, emrat e të vejave ose vejaneve të cilat pronat e tyre janë regjistruar dhe për të kanë paguar një sër tatimesh, pra si spengjën, si kështu me radhë. Për shembull këtu duke u bazuar në këto regjistrime të vitit 1467, të vitit 1519, 1536-39 dhe 1583 për Sanxhakun e Ohrit, ku gravitonte edhe hynte edhe nahia e Rekës, pra që numëronte rreth 42 fshatra më vonë, 42, pra nga 45 që i kishte, unë do të ndalem në disa prej këtyre, për shembull fshati Beliçit, i cili në vitin 1467 ka qenë i pabanuar. Ndërkohë që në vitin 1536 janë regjistruar 18 familje dhe 2 beqarë. Duke ju referuar emrat, në mesin e emrave, pra për shembull janë të shënuar Bosko Gjon, Stojko Leka, Bogdan Pejo, Dimitër Nikola, Bosko Dimitri, Dimitër Gjini, Pavle Gjini, Prodan Gjon, Petko Gjon, Gjin Gjon, Pero Gjon, Vele Gjin, Gjin Pero, Stojko Gjin, Bran Nikola, Petron Gjin, Pero Leka, Leka Pero, Nikola Stojko, Leko Jane, e tjerë. Pra, vetë emrat flasin se këto janë thjesht emra shqiptarësh. Beliçica, po jo, aty është shënuar, në këtë regjistrim është regjistruar Bliçica, Bliçic, Bliç. Po këtu duhet etimolog i cili ose gjuhëtarët studiuesit që mirën me këtë fushën e etimologjisë të toponimeve për t'i zbërthyer. Pastaj për shembull të fshatin Bogdevo. Në mes tjera është për shembull aty kam shënuar emrat e Nikola Meto, Bogdan Marko, Gjin Pejo, Nikola Pejo, Pejo Bogri, Po Pejo, Po Bogoj, Petri Jove, e kështu me radhë. Sa i përket fshatit Volkovi, që ndodhet në të majtë të lumit Radike,
pra është gjithmonë pra ka qenë fshat Derven, pra ruajtës i rrugës strategjike që fillonte nga Kakandela, pra në veri nga Tetova, mesjetare, dhe vazhdonte në drejtim të rrugës së Arbërit, që lidhte pra me territorin e principatës shqiptare pra brenda. Edhe kjo fshati Volkovi pra i takonte nahis së Rekës. Në vitin 1467 kishte 13 familje dhe një beqar. Për shumë këtu kam evidentuar emrat e krye familjarëve si Progon Tome, Kol Tome, Andrea Tome, Hoxhava Tome e kështu me radhë. Pastaj Pejo Gjon, Dimitër Gjuraskan, Stojan Pejo, Kojo Pejo e të tjerë. Fshati Vërbjan, po ashtu pra shtrihet këy në verilindje të Dibrës, ka bë pjesë në nahin e Rekës. Edhe ky fshat pra në bazë të regjistrimit të vitit 1467 ka pas 9 familje, ndërkaq që në vitin 1536-39 kemi një rritje tepër të madhe, pra janë 93 familje, 5 beqar dhe një vejushe dhe një familje muslimane. Po ashtu, pra ky fshat ka qenë has i Karagjoze Beut dhe ka të regjistruar në mes tjerash edhe këto emra: Gjergj Luqe, Vasko Luqe, Margjin Popi, Pale Skure, Kol Kozmaj, Mile Gjirak, Tanush Gjirak e tjerë. Pastaj ka emrat si Marko Gjin, Mir Pal, Pal Todor, Kojo Pal, Pio Lato, Kojo Gjergj, Pal Gjergj, Gjun Gjoro, Marko Gjin, Gjergj Pejo, Jovan Gjon, Gjergj Jako ose Boko, Gjon Petko dhe është për të theksuar edhe Bashtina, ka qenë pronë kështu, pronë që është regullisht është përdorë në perandërinë osmane, sidomos në shekujt e parë të sundimit të saj, Bashtina e Vasilit në duart të Kola Pejos. Thash edhe në fillim se Reka gjithmonë ka kuvenduar Shqip. Përveç emrave antroponimeve, pra emrat të personave, të krye familjarëve e kështu me radhë, flasin edhe toponimet, që edhe kjo është një fushë që do të ndihmoj shumë historiografisë shqiptare, sepse pra dihet mirëfilli se kjo tregë është e virgjër. Pra ato kanë qenë shqiptar ortodoks, të besimit ortodoks, dhe të gjitha këto toponime, emrat e personave, honorim këto emrat e vendeve, flasin qartë se këto treva gjithmonë kanë qenë shqiptare. Në flag, ndonë se ti e shumë e ngratë, po ki e shumë lesë, gjithë misu e puratë, cilët ki e shpresë, të kom dashëm, yti jom, kurri nuk harroj, do të di, vërtet të thomë, gjërsa unë të rroj. Do të thënë, zëtë Jovan, ju vetë jetoni? Nuk Jovan, Jordan të të Jordan, ha, më falë. Zëtë Jordan, vetë jetoni tash këtu? Këtu vetë. Zonje nusën? Vinë ata, ma përrojtë. Jo. Zonje këtu kur ishte vinë të prerë, këtu rinja unë. Me gruën e jemi. Po. Këtu rinja gjithë verën, ka një 5-6 muaj edhe më rapeshkojnë një, ma të shtim. Aja, punë zotë e muarë. E po përëndia e falë drejtë, përëndia e falë drejtë. Edhe këti po nështë, aja është. Edhe surrojmë, bashkë së në shkojmë askut. Ashtu. Aja kush do në thonë, njeri një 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 një
Na i dim si 16, ama si ta zosh edhe dufin ata 17-18, aq ishin. Ishte gjatë 12 motit kanë qenë ma tepër 18 e kusur. Ka qenë edhe Tërnica këtut, ka qenë edhe Strezimiri edhe Reqi. Po ata jonë Reqin e Strezimirin ata i kanë gjep bugarën 14 motin 15. Mund të jetojnë njerëzit këtu, po deshën të mbetën, mund të gjenë eksistencë, mund të sigurojnë eksistencë. Do, si, po këtu jetonim gjithmonë po të shti i muën si shkuan. Ati tash. Këtu ka jetë bukur, ma. Jeta është këtu natyra, ujet, gjithat mirat jo. Po, dy njerëz qashtë të jetojnë. Ata si i bojnë kapitalit, këthejet këtu në për shatra. Ose në bara shtëpi në Gostivara, për qytet të merë botën në sy në Lask, për mu nuk është kërqo. Unë i thëmë kështu, asë gjo nuk ndrojmë me gjuhën në mamës edhe nuk afroj kur gjote të mama jema. E kjo a lidhu kombi aty, se buke ujë, atë mësim këmë marrë. Edhe për mua shumë i shtrejnë, aja kombi për mua bigjith. Se shdo obligim familjar, e mos kishe, obligim komptar, A njëri është, si thëmë, si eshkë, si i bandishëm, i pa kuptushëm, për mu i pa krypë, pa... Gjegja komptare është... Qdo kemi familje, obligime, jetës... Pa është edhe një obligim i mames si o lidhën me kombin. Ajo, obligim... Duhet... E kanë rujtun me shekuj. Ja shembul në Itali, kur ka shkruhet të arbrisht? Po e ka rujtun ata. E vërtet. Ja, e vërtet. Ka shumë të fakte që. Jafë më në livavë u shtrina. Jafë në pjeshkë. Edhe në fush, gjuën e veç gruaj e mrina, libra me këngë, jom të mbush. Mjaft kom kion këpucë mbaronjës, mjaft punova këtë mjeshtri, tani duhe me kion shkronjës, me sa di, vjërshor të mri. Ajo që babai im Gafuri ishte i lidhur në fshatin Shtirovicë të rrekës së epërme. Dhe gjithmonë ishin kujtimet e babait që tregonte ngjarje të vërteta që i kishin ndodhur atëherë kur e kanë ndjekur fshatin Shtirovicë dhe i përkujtonte të gjitha momentet kur i kanë shpërngul njerëzit nga fshati i kanë nxjerrë në një kodrinë atje dhe i përshkruante ato ndodhit se si e ka pa fshatin prej largut. Neve na dukishte se ai na tregon prala, por ishin gjëra të vërteta që ai gjithmonë me lot i përkujtonte. Dhe ishin momente të cilat pikërisht më inspiroi ajo gjendje, ai moment që fillova unë qysh në fëmijëri të mendoj për këtë rrek kaq të vlefshme për kombin ton. Ja,
Kam qenë prezente edhe në dasmat ku janë bërë, edhe të ortodoksët, edhe të muslimanët. Të gjitha i kanë të përbashkëta, edhe këngët, edhe rritet i kanë të përbashkëta, pa asë një dalim. Kështu që edhe një grua e mëshuar, Svetanka Kitanuska, e cila ishte e fshatit Krakornicë, më tha, ne dhe prej fesë muslimane në ndanë sa e sa një fije flete e qepës. Aqë dalim kemi nga muslimanët. Me thanë, kritësisht, vetëm feja, e kishte fjalën pikërisht. Dhe jo rastësisht, të gjitha rritet dhe këngët i kam shënuar në atë anë, në rrethën e epërme. Por më lindi dëshira e madhe, kur i ndëgjosha të gjitha ato këngët polifonike që i këndoshin të rrethës e epërme, me aqë për cilje artistike të bukur të tyre, dhe isha e detyruar të gjitha ato të shënoj, po me shumë vështirësi, sepse ka qenë një teren specifik, kanë qenë vitet 1950, kur kam pas vështirësi, në anën e komunizmit shkoj të hynë për familjet ortodokse dhe pikërisht të shënoj të gjitha ato që më duheshin mua. Si studiuese, si mbledhëse në realitet e folklorit dhe eriteve dhe besimeve popullore në atë anë. Prap dhe që falenderoj të gjithë atyre që më pranuan në përkremtet fetare, sidomos në përkisha, ku këndohej mesha Shqip, dhe ku grupi i grave, dhe kur se haroj një këngë që ishte dita e ujtit të bekuar, dhe e këndonin me aq krenari, ojt i kryshe, bardha kryshe, ti nashtun e nëndihmon, sa luli ka dardha, a i shtuca me korpat bardha, po sa lule kishte molla, a i shnuse me marhoma, po sa lule kishte dardha, a i shtrimo me këfal me shala. Edhe një këngë tjetër që ta kisha vequar prej të gjithave, është kur shkojshin të kroj dhe i këndojshin krojt kështu. Oj ti kroj, kroj nalt, po sa trima pret me nat, po sa nuse të reja o, se pa bukën e kryshes, bashkë do të dajmë, pa venën e ombëllë, bashkë do të apim, po penin e kryshes, bashkë do të adajmë. Ohi, dhe edhe shumë të tjera këngë që une, me një përpushtim të veçantë, i kam vjenë në këtë tretë. Reka e përme është ishull në vete, dhe me të vërtet, është karakteristike dhe ishull në vete, si nga folklori, si nga veshja, si nga rritet që i bëjnë, veçohet prej të gjitha krahinave tjera që ekzistojnë këtu në Maqedoni. Dhe i duhet një studim sa më i shpejt, sepse migracioni në këtë anë është i madh. Do të thonë kanë migruar njerëzit, fshatarët prej fshatrave të rrethës së epërme në vise të ndryshme të Maqedonisë. Kështu që duhet nëpër qytete, nëpër fshatra të ndryshme të barabosh të gjesh njerëzit për ta vjel dhe për ta vazhduar këtë punë. Ama pushkën me vete e në banë. A, to pa, to nuk shkaj. Pa, to nuk shkaj. E, lovdi moqë. Lovdi moqë. Këni mbet pak familje këtu. Pak, da, unë një pregjë shpikin. Tila veri, ju... Na, e karkus. Po, shpresa është se do vini ditë. Ma, na të në mërim. Ma të mund vini 10 jetë, mund vini 15 jetë. Po të mbushin, mos mbetën shtëpia këtu të zbrazë. Da do të mbushin, da i vërë dhe të pëllë. Ashtu. Ne, apë do të mbushin në rodi, ama... Po. Ja, kjo natyrë, kjo bukuri, kjo që ka falë Zotin përëndia dhe të kërkojmë.
Gurbeti zbrali i sane. Skišem po 10 skišem na sarojne. Uslovat je kišem dronda, dim je šum dobro. Ale škun gurbeta u tele sane. Jun, bali men si po mi, kište njera šum? Po osu skišta, kište bajali. Kište reka, ta, šta to kad unde si on kom kitan, što je ribnica tanuše, greke, žužnja, bibe, destrova. Kište, a për dyshin shpije kusur. E mbari me do me tham ndashin në mahala, eh? Po, unë i fori për Nisrova. Nisrova ka mahala, ka Cipulas, Berboshes, Revanas, Gjine i thoshim, Tpure, Papazas. Po, kishe një gjallëri, kishe një, eh? Po, kishe një dëshoni, Njëzit me shtetit, jetë ngrot, jetë amel, a? Pestet i bonim bashk, darsmet bashk, shkojnim, vinim njën jetrim. Da shumë një kishin mu, si s'borim, pestet i bonim këtë bashk. Darsmet këtë bashk. Gjithë këtë bashk i bashk. S'kishtë të dalim, kur gjo? Kur gjo s'në ndarë? Hej, kur gjo, hej, të shkojnim, shkojnim bashk, të shkojnim gjithë këtë bashk. Bajram bashk. Bojnë vini në ta, bojnë fesën të ashtëshim, na. Po, një gjak, një gjuk, një gjuk. Njëshme një gjuk ishim, një gjuk nëne kishim të gjithë. Esa i London je, o bari, o sa pa faj t'i je njeri. Shumë më shlohesh ti në këtë jetë, me atë trumbën, shpakullat vetë.